Ky emision mundsohet nga Këshilli i Bashkisë Islame Prishtinë. Përshëndet e shikus të ndëruar, po që edhe më shira e Zotit qofë në biju, mirë se po të në emisionin e radhës, të emisionit në urë, emision e në kasë për mujnë e Ramazanit, ashtu si kurse në shumicën e radhëv, edhe sonte kemi musafir një hoqë, imamin e Gjamisë Madhe në Prishtinë, hoqë Bahri Sejdi, hoqë mi se mirë se ke ardhë. Mirë se i gjemë. që në ufkër vërgjit që fëtesë. Tema që në shalës bashku do të bisedojmë, është rrëth obliku shmëris vlerës në e namazit. Për shambull, pse pëse është obligim më falë? Pse duhet më falë? Po, Bismillahirrahmanirrahim, rrahman rrahim, falenderojmë Allahu në madhruar, pasha dhe shpëtimi Allahu që ofë mbi të dërguarin e ti, Muhammedin sallallahu aleyhu sallem dhe mbi gjithë besimtarët dhe besimtarët, lusim Allahu në madhruar që këj muaj i madhruar i Ramazanit në kalojmë njërën më të mirë dhe që këto ditë bekurat Ramazanit të kalojmë në adhërim dhe Allahu të madhruar. Ska dyshim se namazi është njëra prej shtyllave kryesore që Allahu i madhruar ja ka obliguar një riut, nuk është një diçka e re që i ka ardhë vetë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sepse kem shumë argumente që të gjithë pejgamberet e kanë falë namazin. Por uh, definimi i adhurimi të Allahu të madhruar në mnyrën se si e ka praktikua Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe për më mbetë namazi si obligim në këtë mënyrë që ne e falim sot, ishte praktike Muhammedit a.s. Dhe namazi është obligua për njeriun për një ursit, ursit veçantë. Definicioni është në ajetin e Kur'anit ku thëtë Allah i madhruar in në salatet të nha anil fahsha i wal munkar, wal bagi, ja, i ajdhukum le allekum të dhakkarun. Uh, edhe në ajetin tjetër ku thot u akemi salate li dhikri që i thot Musës a.s. Me të vërtet se namazi të ndalon nga veprat e shëmtuara dhe nga të neveriturat. Falet dhe kjo është... Kërke falit për në tërprej pak. Po, kërke është të të në zbëj, zbëj pun të kësi Po. Për që ta s'kom nevoj më fal. Po, namazi është tjetëri definicion që nga kalëzën se namazi dalon besimtarin dhe jo besimtarin. Pra ndaj namazi është njëra për i shtyllave kryesore të islamit, dhe që ne dalohemi nga të tjeret është namazi. Ashtu që shka thonë Muhamedi a.s. që dalimin mes besimtarit dhe jo besimtarit është falja e namazit. Ashtu që shka qenë praktike gjithë të dërguarve të Allahut madhruar. Për këtë pra namazi i ka urtësit e vetat shumëta. Dhe nuk më nëtë më thonë një njëri unë nuk bëjë bëj vejë pratikësia ose nuk ga sepse nuk ka njërit pagabushëm. Por namazin e zbatojmë për shkak të urdrit dhe të obligushmëris, që na e ka obligu e Allahu i madhruar me njëherë ma zbesimit. E pejgamberi Ali Salam ka thonë, është ndërtuar islamin bëjë 5 shtylla. E para është zbesimin e Allahune madhruar, ndërgurin e ti, dhe dyta falja namazit. Pra ndaj me njerë mas besimit e kemi për obligim namazin. Nëse nuk e kompletojmë e, imonin të besimin tonë, me namazin nuk e kemi kompletue islamin, nuk e kemi kompletu atë që na e ka obligua Allahu i madhruar. Pra ndaj s'ka të bëj këtu dhe pra e mirë apo sa është njëri u i mirë në përdiqëmëri dhe thot, unë nuk e fali namazin. Ti nëse nuk e fali namazin, po e kundërshton një obligim që kryu si ta ka obligu, jo njeri ju. E ne e shojmë për ditë shmëri, shumë obligime njerëzore që i kemi në mëzveti, i kryu me përpikëmëri. Kur të na jepë shefi, ose drejtori, ose kryetari një urdhër, ose një obligim në punën tonë, për shambull, e kryim që është mas mirë, ose mundohemi, që edhe nëse se kena kry bashkë mirë, mu mundu më parasit edhe me arsitu vetën, më thonë, ja e kom kry në mënyrën matë mirë të mundshme. E për kundë razinë nëse e refuzojmë obligimin që në ka obligua Allahu i madhruar namazin. Prandaj nuk jemi fut në urtsin e asaj të qenurit musliman. Nëse ne nuk e kryjmë namazin, e kemi refuzun një shtyll të islamit, e kemi refuzun një bazë të imanit, e kemi refuzun një obligim që Allahu i madhruar në ka obligu dhe jemi dalë për imonit. Prandaj refuzimi namazit edhe refuzimi i vazhduushëm dhe me vedie dhe me konfirmim me fjallë që nuk është kur zhëm, unë nuk më um do namazi, unë jam njeri mirë, unë veprej mirë, të qëtë nga arsua të qenurit besimtar musliman. E namazi hojgjë është edhe, edhe qëtësi, një pej kuptime. Sigurisht, njëra prej urtësive matë mëla, është qëtësia dhe lidhshmëria Qështë jonë me këriu. për shamullë, A nuk është qëtësi, se për njëri në përjim të angazhum, presion, stres, nëngarkum, obligimet, të lashe, se sili për njëve. Po, Kur të ishtë namaz ti lidhështë direkt me zotin. Po kjo është edhe njëra prej urtësive, 20, 27 mirësit të namazit që i kanë shkipu të dietartë, nuk janë vetëm mirësit fizike. Shumica prej mirësive dhe, që është më thonë, shërimeve psikologike dhe lidhja jote me qëtësi me kryusin tën e bën të qenurit ton në një qështë një gjendje shumë të mirë psikologike dhe shumë majqet për ato probleme ditore që i ki. Pra ndaj namazi është obligu në kohë të veçanta. Dhe Allahu i madhruar ka thonë, In në salete kenet alil muëminine kiteben më ukuta. Me të vërtet, namazi është bërë obligim për besimtarët në kohë të caktuara. Pra ndaj, kur njeriu ka nevoj mas shumëti që që shmë thonë, kur të në sabah, me pas një vej për madhështore, një vej për të mirë. Namazi, namazi i sabahut, që lidhësh me kryusin tënë, e falenderon që edhe njëherë tu ka dhonë mundësia që të vishë në këtë jetë. Pas i falë dyre qate sunet, që të soë është shpirtrisht, i falë dyre qate në bëgjim. Dhe shpërbimi, për shemë, i këtyne dyre qate vë Si është shpjegimi? Jo, është shpërblimi, për shumë. A shpërblimi, Shka që është ka dhëmë për... Muhamedi a.s. është më e mirë sesa, se sa... Dynjoja. Se sa gjdo gjënë gjd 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 në dynja që e keni nga Ndjoha gjitha pasurit dhe dhëmëtit vetëm dy reqatet namazit të synetit. Po forzi. Prandaj ndaj forzi është një deregje shumë kategorie madhe që nuk krasohet me shpërblimin e Allahot madhruar. Po të nësove në kohë të namazit. Prandaj... ndaj... Dikushtet, unë abën mi po që i falë i këtë për njëherë. Po. Jo, sepse, shiko, edhe në të kaluarën edhe Muhamedi a.s. ka dasht që namazi të falet në kohë të saktuara, sepse është bëlloj falenderimi i gjitha pozitave që shmë thonë planetare dhe të pozitave kohore. djelit kohore. Paralindjes së djelit falen sabahu dhe kalon kohë e ti, edhe nëse e ke falë dherin drekë, ka ndryshim të mendimeve djetarve është falë në koha po jo, sepse është koha para lindjes e dilit, para agimit të falët në mazi sabat. Pastaj, dreka masi që të kalon kupa pak qilore që anën ka ona tjetër e dilit, falët dreka dhe është namaz i qëshë më thonë, i pikës së ditës, falenderim da i kryu si gjellë e gjellë e luhu, pas një periudhe të punës dhe të angazhimit të lidhës me kryusin e djelit dhe gjithë planeteve. Pas taj pozicioni tjetër para, para përëndimit djelit është i kindia. Kjo hojsh për përëndjon pak një, nëse mujna me thonë, një pauze? Po sigurisht, po sigurisht. Ko paskoj për obligimem një pauzë pak, një, një pauzë për pauze 24 orëve të cilat i ke në dit, ti i ke një orë i badetë. Kështu që është një periudhë shumë e letë, se dikush thotë pëse më smi falë gjitha komplet. Jo, sepse uh, edhe shpërblimi, por edhe falendrimi jytë në kohë të caktuar, është ato që e ka caktuar Allahu i madhruar, që ti ta falenderosh dhe ti nënshtruash vetëm kryuësit të këtyre planeteve të tjeli, të hanës, të kohës, të atyre që ti ka kryu dhe ti ka dhonë zotit dhe në ti. Pra ndaj ti e falenderuosi i gjitha këty pozicioneve. Nëse më është më thonë në një mënyrë tjetër, unë e përri sot në punë për 7 ditë javës për punë, 20 ore për kryu krejt punë, edhe tjera ditë për marë pushimë a kishë më leju dikush. Mm. As njerë, andaj edhe namazi, urësia namazi të shumë të saktuar. Ose njerë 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 njerë. Ose njerë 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 Ndaj këtyre dhëntive dhe në nështrimit të tonë, ndaj kryusit madhruar, është në kohë të saktuar atë që i ka saktua Allah dhe lëgjelen. Se cila kohë e ka urësine vetë, se cili pozicion i djelit e ka një do një tjetër që astronomët e shpjegojnë ato. Pra ndaj, jërë asishtë Allah i madhruar në ka obligun këtë saktuara. Gjatë përëndimit djelit, ose me njerë mas përëndimit, falje në akshomit. Pastaj, një ore një qerek, ose një ore gjysë mrapa, falje në amazit tjacis, dhe përfundon i gjithë gjith dita e angazhimeve tona në gjithë do pozitë të ditës falenderim dhe falje, kërkim falje nga Allahu dhul Gjelal, edhe për shimet edhe për gabimet tona, sepse namazi është edhe falje gjunave, namazi është edhe pastrim, namazi është edhe lidhje jun, dhëntia më e madhe, dhe obligimi vetëm që ju ka obliguë Muhammedit a.s. në qil, në natën e mirajit është namazi. Gjitha obligime tjera, edhe zekati, edhe agjërimi, edhe haji, Gjitha janë obligue dhe janë shpallë si dispozita në tokë, kur Mohamed e Ali ka qenë duke punua dhe vepru në këtë jetë, në tokë. vetëm namazi është obligue në natën e mirajit, madhë, për me atregu madhështin dhe vlerën e madhet namazit për njeriun këtë botë. Pra ndaj thashë dhe në fillim, namazi është ajo që neve nga dalon, por njëkosisht është edhe kryri e obligimit. Këto dyja nuk gudzojmë asë njëherë mi harruë më stuj që unë s'kam nevoj për namazin dhe unë mëj mi falë gjitha bashk ose e komorarin e punës unë nuk mëj me më më ndërpre punën për kundra zi namazin është në kodë saktuara sepse atëre ka vlerën më të madhe gjithashtu edhe obligu shumëria kush ta ka botu i obligim Allahu i madhruar ta ka obligu edhe ti e ke për obligim ta zbatosh atë. Pra ndaj kefareti, faljet e gjunajve në mes namazëve, në mes namazëve gjumaz, Ramazani dhe në Ramazan, këto janë tjera dhurata, ose që shmë të thonë dhunti, që Allahu i madhruan në ka dhonë këtë dynja. E s'ka fun... njëri që prej neve nuk gabon. Pra ndaj kemi nevoj për falje dhe për namaz. To që e përmenë e e pastrimit gjunajve, do të të në dim që për jam më ka thonë, për namazit namazë, pastrojnë gjynohet. Dhe po, thotë, që ka ki buë prej sabaj, dherin drekt të fshien. Po, me katët e vogla. Më katët e vogla. Nëse nuk kemi të la. Ka pëlqyni i spjegimi hoqës, Allah më shiroft, sharavit, thëtë që ka thonë pegambe e, e kini porne, se omë, e këni parë nëse dikush e ka para shpiz vetë një lëmë. Një lëmë, po, shambulli i një njëriju që Shem e ka një lëmë dhe pastrojët pes, pes herndit. A, jetë, A do të mbetët diçka pa, pa pastërtia në trupin e ti nësaj 5 herë në ditë me rabdes Pastruj. dhe lohet, pastrohet në atlum. lumë. Një të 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 namaz, jo? Edhe namaz jo është pastrim për neve, por një korsisht, edhe këmgullja jonë dhe përshëndrimi jonë namaz. Vojgjë, interesant që ajë Sharovi, shumë interesant e komentatë si kur me quthet kjerin 5 herë në ditë kontrol teknike. Bash, sigurisht. A kish pas në e defekt kjer? e kjerë? Një të është e namazin. Gjithashtu edhe namazin e ka edhe këtë rëllë. Një zemër e cila është e lidhne me kryosin me sinceritet. Këta të ishtë të pytë. Edhe me namaz. A i lejohet të falë me bukesh, për përshamo? Të falë mune të më bëkesh vetëm me mendimin, me se në mendimin po po, nuk lejohet. Po të me rënu dikon, me, me imshur, po, a i lejohet, së lejohet? Nuk i lejohet asë njerë. të thon... falë? Edhe ajo është pra kryosoria që ty namazit mbron nga të këshijatë ky namazi nëse ti e kryen me sinceritet mbron nga veprat e liga, nga paragjykimet e kësia. Namazi nuk është vetëm pasrim i gjunave, po është edhe lidhje shpirtrore me kryusin e madhruar. është prehje shpirtrore, ma mirë themi, për qëndrim psikologjik në një i badet, dhe e kemi pa po që ka parakushtet namazit. Namaz në asë mujë më falë pa u pastru, pa mora abdesë pa, abdes, pa parakushtin, pa e pos venin e pasër, pa e pos petë ku në pastër, pra ndaj mirësit dhe dobit e namazit janë të shumë ta në jetën tonë përdiqme. Edhe në pastërtin tonë, edhe në pastërtin e pjesërishme, edhe në pastërtin tonë të zamrës, edhe të largimit të gjunave, edhe të largimit para paradjukimeve. Namazi përmëstisht e i tilë, ashtu që shka thonë i mamë shahravi, nuk do të bëndë të obligimë. Sepse Muhammed a.s. me ka përshkrua si t'il pastrim nga të kësia të kësaj dynjoje. Pastaj edhe është lutje e pejgamberve të Allah. Falë, që kërkoj falë, se për në tërprejve. Po, jesë ka problem. Kjo që elaborove punën njëri që falët, dhe t'i ka si edhe të mira, largohet për qëja. Për këto është edhe mentalitetin shosheri që për ati që falët nuk bëmë e dollë Veprat kësia, fjallë të kësia, a i duhet me konë shambu, dha? Sigurisht, gjithë dhe ditë na po e kemi edhe një frekuentim të veneve shosërore të shkollave dhe të utakova me një zyrtar policore dhe një drejtor shkolle, jo shumë moti, hozë tha na nuk kemi asë një problem me fmi të njerëzve fetar Edhe në edukimin e tyne, edhe në shkollë, por edhe në mësimet e tyne. Jo rasisht ne kërkojmë si shështëri që edukata ju në fetare që namazi ju në tjetë për diqëmëri. Jo rasisht Zotë e ka bo obligim namazin për gjithë njerëzit. Nuk ka thonë vetëm për Arabët, për Muhamedin Alejselam, për Ibrahimin Alejselam. Ibrahimi Alejselam ka thonë, o Zotë bë në muë falës namazit edhe pasarësit e mija, ka thonë. Dhe Musës Alejselam ka thonë, falë namazin për përmendjen time gjithashtu edhe Shuajbi a.s. është falur shumë gjatë, jo veç Muhamedi a.s. Ndo shta me krasu namazin e shuajbit, me Shuajbi a.s. me Muhammedi a.s. Shuajbi a.s. është falur edhe ma gjatë, se so Muhammedi a.s. Pastaj, kur është ardhë obligu shmëria, jo rasisht Allahu dhul Gjelar ja ka obligu në filim për urëci të veçanta, po, 50 namaz, edhe është shku të Musa, kur i ka të regu Musës a.s. Muhammedi a.s. ka thonë, është shumë për umetin tonë, se do të vinë kona tjera dhe të je i dërguri i fundit, dhe umeti jëtë do të jetoj në një kohë tjetër, nuk mund t'i i falë një pesë dhe dhe është shku edhe ka kërku nga Allah i madhruar, që ato të zbresin dhe në pesë në mështë, për që e kanë vlerën e pesë dhe të ditës. Dhë pra ndaj në mështë e mbron njeriun, familjen, rrethin, njerëzit, shëshrin, nga të këqijat nuk ka mundësi, nëse është i prishur mentalisht, ajo tjetër gjo, që dikush falet vetëm formalisht, vjen në gjami vetëm formalisht, fatkesisht kemi të til, ja kemi hub vlerën e lidhje son me namazin. Ja, më është bo tradit, mu më shku në gjami, i fali unë e 5 vaktet, e kur të pajsh fjallorin e ti, ose veprat e ti, s'koncidojnë heqë me namazin, njën kontrat, E këtu pra e shuajmë që namazë i ti nuk ka vlerë, namazë i <tartil> ti nuk ka <o> gjurëmë, <tartil> <tartil> kalonë në diska mbresë në zemrën e ti, është vetëm lëvizje fizike. Pra ndaj namazë ka mision dhe mesaj për njeriun Mesaj shpirtëror, pastrim të gjynave, pastrim të fjallorit, pastrim nga fjall të kësia, nga fjall të ndyta, nga paragjukimet ndaj tjetrit, nga gënjështra, një njeri që ranë është për gjunave të mdoja rana, apo? Valla, po Vëllë, pu falke dhe po rajke. është gjynaj i madhë, nuk, nuk bashkohet namazi me haramin, nuk bashkohet më qenë namazli edhe më qenë, qenë konzumusi alkoholit. A lejohet, kërku nuk lejohet, sepse është a jeti tretë që rëpsisht e ka ndalu alkoholin, ka thonë fesht dhe një buhu, largohen i s'ka mundësi mo të thua t'ja, është një periudë ose një diska ose me pi pak ose tjera, tjera tjera që i ndëgjohem këtonë qështëri. Një pra ndaj namazi është, që është më thonë, pasuria më e madhe që besimtari e ka në përdiqmërin e ti. Pra ndaj islami ka ardhë si përdiqmëri jona. Nëse nuk do të ishte namazi, shumë pak çështje do të na dallonin me tjerët. Për çata ka thonë Muhamedi Alayhiselam, ë eh, namazi është dallimin mes besimtarit dhe jo besimtarit. O kujt boshoj çka e ja përmendë, pe kuptojmë që namazi është një formë si lloj shkolle, trajnim, i cili është jo shkurt, po çka kena përfitu nat në, në të namaz, nëse nat në më sem nat trajnim, ajo mbetet më po mas trajnimit. Sigurisht. Me po, që atë gjurëm, që ka i kalon, që a ke përfitu atë, që ku në shkollë, mësëm, për mas shkollës, që a ke me bu. Edhe është interesante që e cek e maharet edhe këta, në gjitha obligimet janë bu, kur për jam isom, ka qenë tuk, ju kanë obligu, përveç namazit në qilë. Kjo e për me kuptu që na kur tim namaz, pra, na duhet më li dhe na. Se vetë fakti na kur ingrim, dur, kështu, kjo i bjen një fashe që na ketë, I lëmë mëra pashpinës. I lëmë mëra pashpinës, ta që veç direkt me zotën. Interesat e dynjas kur të futemi në namaz lihen, edhe praktikisht lihen. Nuk e në më me simtari, përqyshme me i namaz për, edhe me të kullu të metë me shku. I, i përqëndrum në namazin dhe nduat dhe lutjet e tina. Që me Edhim në rastin e Aliut, radiallohu anhu, që që i ka thonë Mohamed i Aliut, jemi njerëz, nëse ka thonë më është mi falë dyre qate, pa të shku me nja kërkun, ku më ta falë devën ma të miren dhe kur është fol Aliu radiallahu anu, pak para se më dhonë selam, qaj i ka shku menja, ka dhonë, a thu cilën deve dhëtë ja pejgamberi Ali selam. A të kusën e ato herë mundët më tika? A të ato zezën. Dhe më dhonë, menja neve është fështirë mu përçëndru të namaz, krejtësisht namaz. Në është ako njeri, po qëlimi jo është që na të mundohemi të përçëndrohemi mas shumë të namaz se në shkon për shemull dikun mendja, s'ka mundësi që të falem i pa në shku dikun mendja. është natyre njëriut, po të mundohemi maksimalisht të jemi të lidhën namaz. Pastaj në Ramazan e kemi edhe kitë pasurin tjetër, namazin e teravive, namazin e natës, namazin që neve në pastron edhe ma shumë Allah dhul Gjeral, jo vetë me agjerimin, por edhe me namazin shtes, namaz në na file, vullnetar është, sepse taravija është sënetë, dhe më honë, jënë prejhje, jënë shpirtrore dhe lidhshmëri, na e shojmë qëfar bukurie dhe qëfar madhështi është namazi të ravive në përgjamit në krejtë ruzullin të kësorë. Qëfar seminari një mujor e përjetën qdo besimtar ku dhe që jetën në në botë. është seminar, sepse qdo natë ta të qështë një ligjerat për imomit, qdo natë të falë është një për shtesë përveç atyre tjirave që i ki obligim, qdo natë të zgjohë në syfyrë, të marsh nga bereqeti, nga dhuntit e Allah o gjellë dhe gjdo dit të risha gjërushëm, është pasuri shumë e madhe, shëndetsore, njërzore, edhe mentale. Pra ndaj, besimtari e i ka këto obligime dhuntit nga Allahu i madhruar. As njëherë nuk gudzojmë mi qujtë janë ja vej pra trona, për kundrazi. E, po e shohem që është tjene kohës, koha që është edhe është betu Allah i madhruar në të ka thënë pashakohen, u alasri, inë në linsën e lefi khusër, njeri është në humbje, përveç i le ledhina amenu, aminu salihat, përveç atyre që kanë besuar dhe kanë vepruar veprat mira. Nuk kemi ko, 24 orë, një orë i badet. 70 vite në shpesh që herë përmendi këto. 70 vite që ke jetu në këtë dynja, 70 mesatarën, 80 që ke jetu, 24 vite i ki gjumë, 24 vite gjumë. 14 vite prej tyne, prej kohës kur ja kënis punës, që tu ka bo farës, të tërën ditjet, 14 vite i ki punë. 8 vite i ki shkollim dhe mësim, ledzim dhe studim. Gjitha ato që i ke kryë, me fakultete, me ledzim ditor që i kije gjithmonë që ledzonë, dhejnë 80 vjetë. Nuk shkojnë ma shumë se 7 vite, 8 vite. 3 vite i kije 6 vite dikun i kje në përsofra sofra në për... Sofra, edhe, në për... Edhe, tri, edhe 4 vite tira i kje zjarete, shëtitje, anej, kënej, edhe 4 vite tira i kje të humbur ankona ullëtime e tjera tjera, bojnë gati 70 vite. E dinë nësa i kemi namaz për 70 vite? 6 muj. 6 muj dherin 8 muj. Mere kalkulatorin, logaritit mas shumë ti nëse e bënë... Kjo për të janë që s'ke marësujë me thonë që s'... S'ke nuk kam kohë mu falë, sepse Zotit a ka obligu 4 minuta 5 të e krynë namazin e sabahit. Oshë do më dhonë një zëqatë që ti pja jetë të tërë. Një në kohë i qëmë, po, me orë i qëmë në senet kota. 6 mujë, 8 mujë, prej 70 viteve je falë të në kohën nëse i logaritë. Kretë kohën, që ke marë namazën këtë dynja, 7-8 muj, 10 muj, hajde që përdojmë një vetë ma shumë ti. Gjitha këto tjerat të fitimit, të pasurisë tonë, të biznesit tonë, gjumit tonë, që ke flajt, sepse kur ke qenë foshnje, ke flajt 2-3 mëllëtorë, më 3-4 mëllëtorë, ma më shumë, krejtjen logaritë kjo, 24 vjetë gjumë, 14 vjetë punë që ke nga për me zhvillu e jetën e kësaj dynjaje. Pra ndaj zoti, të kalon një obligim namazin në kohët të caktuara për një kohë shumë të vogël, për me donë zëqatin e falenderimit ton, trupit ton, lidhshmëris ton e me kryusin, po edhe zbatimin e një urdhri që Allah i madruar të ka obliguan këtë dynja. Agudzojmë nga më gjithë arsye si pesimtar muslimon, për kundra zi. E të mira tjera që i ka namazi që janë të shumë ta. Nuk jam mjek me profesion, po nëse në alëm vetëm, ti logaritim të mirat shëndetsoret namazit, e shohim që janë me dhjetra. Pra ndaj, nuk kemi shkru vetëm na muslimant për namazin, kanë shkru edhe jo muslimant, që mahnitësh se qëfar dobi shka namazi për, për diqëmërin e njeriut. Pra ndaj, namazi është nur, është dritë, është shpëtim, është lidhje me kryusin, është pastërti, është pastrim të rrimpej është largim nga dyshim të dyshimtat dhe është lidhje jotja me Allahën dhur gjelal që të gadhon trupin, mendjen, syrin, veshin, hunën dhe gjitha këto na i ka kryu në njërën më të përsosur që na një dit këtë balin që kemi pjesën më të lartë të në trup kokën e që jesim dhe përkan vetëm për Allahën dhur gjelal a i bje mësez dhe dikuj, më të thonë, bje në se unë jëmë filoni, kërkuj nuk i bje mësez dhe, kur, kanë shku deni në atë nivel, që ta kanë hi kryet, edhe nuk ju ke për ullë ati tjetrit. E kemi rastin e vitit 1910, lugu në baronit, që të një këtë sërpë, qa ju kanë bo muslimonve? Ja u kanë pre kryet, për, për më shtim u kryqua, për me ndru fen, edhe nuk kan e kanë ndru. Nisë që burra i kanë prej, edhe gra e fmi, vetëm e vetëm për mja unë rru fenë, besimin ose mi dhonë, u le kry dhe bëne krysin ose bëtë që shtamon. Dhe nuk e ka në njerëzit. Pse? Sepse identiteti jëtë i besimit, i lidhshmëris sate me Allahën dhul gjelal, është edhe caktim brej ti. Nuk do më thonë që na me disa loj patriotizmash, jo e ka në ru prej dhunës, fene, tjera, tjera, jo, i kemi argumentesh edhe historike edhe shkencore tjera që njerëzit tjera asisht janë musliman. Ata në Malejzi të edin, asë në Malejzi, asë në Indonezi, asë në Kinë, nuk ka pos luft, po janë me shindra milion musliman, edhe shteti maj madhë islam është Indonezia. A i ka 250 milion. Në, asë një luft nuk është zhvillu atje, kush nuk i ka shti me zërë. Asë një pikë gjaku nuk është derdhë. Delegacionet muslimane kur kanë shku për herë të parë, jë në fut në islam, turma, turma, pa kur farë imponimi. Për çka? Për çka këtë sjeljeve të tyre, për çka këtë trektisë e pasë tyne, për çka këtë tregimit se çka për shesin, na ishojmë në trektit në ryshme, bën bëj është për shaj betohet në ditë shka që e din që nuk është qashtu, për shaj e ka një mjetë ose një kerë ose, ja hozë, kilometrat që të i kje, vallaj, bilota, nuk i ka të këthyme. Këto janë vepra që neve në largojnë nga nga ajo lidhshmëria jonë që kemi me Allahu e madhruar. Kë në është javlinë më theksu edhe një herë kjo që e the që për ullin që se bënë në robi e, daj robit daj robit në është njërëzit kër e këshyri në praktike njëtën që e bojnë Në është i me trup nuk i për ullet, kërkujna. Po, po, me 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 veper, dje, po, me vepra, Me vepra, i për është në gjendje një farëvume si zëtë e dikon. Fatkesisht. Fatë kësishtë. Në namaz këtu, në fokti që na për kjo është krenarimi ju për ullë Po, sigurisht. Po, ju njerëzve. Jo, ja, jo, ja, kjo është krenari për kundra zi, edhe është, që shë më thonë, ngritje jotja, jo për a kjo ndaj njerëzve edhe e për ullja indirekte nda njerëzve është hipokrizi. Na e mashtrojmë vetën, ose mundohemi ta mashtrojmë dikon. E s'mundja mundja ma e keqe, tek njerëzit që ndodhë, është kjo hipokrizia. Kur nëryshe je dhe nëryshe paracitës. Kur nëryshe të ka kryu Zotit Gjellë Gjellalu, të ka bo, që shë më thonë, autoritet, dhe për një shmim të kësaj dynjaje, e në rënë edhe qëndrimin tënë. E në rënë edhe që më dhonë edhe krenarin të ndë. Pra ndaj, hipokrizia, Zoti ka dhonë kur anë, hipokritet, munafikt, dhe tjenë në gradën më të ullë të zjarët të gjenemit. Dhe më dhonë, mas poshti në zjarën e gjenemit, dhe tjenë ata që jenë munafik. Pra ndaj, na këtë uh, dukuri nuk gudzoj me të leruën mesin tonë në veçantit muslimanëve dhe të atyne që jemi praktikus, duhet të ruhemi se uh, kjo është smunja më e keqe dhe që shka thonë pejgamberi a.s. ka thonë ka marë një ko që disa njerëz kanë me shitë dinin fen me qmimet të kësaj dynjaje. Me knasit. Mier, po, me knasit e kësaj dynjaje dhe me qmimet vlerat e kësaj dynjaje. E është er fatkesie madhe nëse na njerëzit, besimtarët musliman në veçanti, e shesim e, besimin tonë fen ton, karakterin ton me shmim të kësaj dynjaja ose me një pozit ose me një shumë të pasuris. Uj, namazi ka shumë, me dëvërtet ka shumë sime, brenda namazit, pa numër të nëse mujnë me thonë. O është, kështu për momentin më ronë mendje, na kur falemi, e, përveç që duhet me kanë disiplinum, të edukum, të kujdeshëm, mos me lëndua s'kanin, po edhe kur përfundëm në Na e përfundojmë me selam. Po, pa, me pas. Japim selam djatë që i bjen paqja që mbi këtë juve edhe në të majt, keve ju dhojmë selam paqe. Sigur. Do thonë, kjo fe ka filluar me paqe, edhe është fe e paqes. Edhe simbolika kryesore e Islamit edhe emërtimi El Islam, që do të thotë paqe dhe siguri, edhe selami jonë që pëthut në namaz, që për ju shprejnë paqë jo vetëme në gjyve tonë, po edhe besimtarve dhe në përgjithësi, po për japim selam, është mesajsh i pashës dhe i tolerancës në mesin e njerëzve. Pra ndaj muslimanët e kam për obligim që tjenë shambëlltyra ma e mire pashës, e siguris, e njerëzis, e respektimit. Na po e shohim sot, sa njerëzia janë ndërtuës të pashës? Jo. Na fatkesia më e madhe është sot që shumica e pasurive të dynjas ku shkojnë? Në armatim. Në pasuri të garave të armatimit në krejt botën. Ku shpo prodhon ma shumë armë shkatru se në mos. Për çka po i prodhojnë ato? Mi shkatru gjunglën edhe krijesat në përmola? Jo. Me shkatru njën i tjetërin, me shkatru njërzin. Pra ndaj, islami ka më triumfu, ka më ardhë e vërteta dhe ajo poqë që e pretendoj njerëzin këtë dynja. Vëherët apo vonë, ajo është e premtuar nga Allah o dhurë gjelalë. Pra ndaj, namazi jonë është, që shë më thonë, ajo që është ja kryesore, që na kemi shumë rastet i e imam vetë, e shojmë, kur të vjen një i hujë, mu më vinë për shamë të hujtë ka njerë, shpjegon diçka, janë njësin kojnë gjami, Gjerman, Gjerman, Anglezë, jemi mahnit, vjenë në Prishtinë, vjenë në Prishtinë e ndronë fenë. Nuk ndodhin këto rasishtë, që shka thonë në Allah i madhruar. Aje e udhëzën këndën vetë. Pegamberi Ali Sajon ka dosh me udhëzu mizën e vetë, po i ka thonë, lënë të hdi me në Nuk e mënësh, nuk mënësh me udhëzu këmë për dënë ti, po zoti këndën e udhëzën. Pra ndaj nga kemi raset më no, dha, shumë ta këtu që vinë edhe në Prishtinë, edhe prej Evropës, edhe prej shumë venevë, po kom qef me më kalun islam. Është e, e kjo është, është pasurie madhe që nuk e ka gjithkush, Vetëm nëse luhet me numra ose me diçka të kësoj dynjaje. Për nga e sa so më para se me kalu për kësoj botë, pasi që veqim fund të misionit, me morë një mesaj. fundit. Po, qëla ka qimë porosia e fundit e tina? Po, djetë, pejgamberi A.S. në fund tjetës tje ka pas këtë përësi. Es salatu, es salatu, e ma me leket e imanukum namazi, namazi për vimetin tëmë dhe ato që i keni në posedimin tuaj. Kush janë? Familja. E qush shka thonë Allah i madruar, ku e në fësë kumë, e likum nara, dhe ku duhen nësu e lëhijara. Mbrojeni vetën tuaj dhe familje tuaj nga zjarë i gjenamit, lonë diekse e cili dhe tjenë njerëzit dhe gurët. Kjo është përshkrimi i shpëtimit tonë në, në këtë dynja. Pra ndaj namazi jonë është shpëtimë. Namazi jo në është falendrim, namazi jo në është falje të kriju se gjelë le gjelalu. Po edhe pjesë tjera të Ibadete. ibadeteve badeteve që kemi zëqatin, ne kemi agjerimin, ne kemi shkurin në haqë, ku shka mundësi, materiale, e, lidhshmëria jonë me njerëzit, bëmirësia jonë, respekti, morali, sepse Allahu i madhruar, qka i tha Muhammedit a.s.? nuk i tha as je maj bukur, as je prej këti fisi, as nuk je kjo ose aj, ose aj, po tha u e në ke, la la khullukin adhim, ti je me të vërtet në gradën më të lartë moralit. Prandaj, morali jo në këtë dynja dhe tjetë krahës i badetit tonë, krahës namazit tonë, krahës ndihmave tona, që i grumbullojnë, Prandaj, ndaj, mesajë jo kryesor në këtë Ramazan është, më zdilë prej Ramazani pa e praktiku namazin pa u këthy në namaz, pa ja njës namazit, bile ditët kur ti ke mundësi, hajde për mundohemi që 24 të katër orë punojnë punohen, punohen, këtë dynja, po që kjo namaz jëtë ka më qenë një ditë shpëtim. Që kjo refuzimi jëtë që ti namazit, ka më qenë kur të vjenë Azraili a.s. të gveshit dhe të thret, kanë më të apërshkru me lachet, e Allahu dhur gjelalë, rukëtimin të në të në ndërshkim të kallohu apo në parojës në gjennetet e ti. Pra ndaj, na Ramazani nuk gudzojnë me lëshu si rast, po edhe besimtarët musliman nuk gudzojnë me lëshu namazet dhe ibadetet e tyne, sepse ja u ka obligu Zotit dhe nuk ka asë një dispozit, asë një obligim, që Zotit naj ka obligu neve e që mirësit e ti janë shumë mat më dha për neve se sa shëqëroret edhe të kriusit, sepse na nuk shtojmë kur gjëmë për shtetin e Allahut, asë në pasurin e ti, asë në pasërtin e ti. Ajo është i gjithë mëshirëshmi, ajo është i gjithë fëqishmi, ajo është i gjithë dishmi, ajo është i gjithë falësi, ajo është i gjithë për shtetëshmi, ajo është më i bukuri, ajo është i pari, i pa fillim, i fundit, i pa mbarim, a mu i shtuna diçka, ajo që e ka kryu gjithë si, Kur na ja ton, son, njeri, i nështrojemi urdrit ti dhe kjo no, është Allah në boftilë që Allah, Zotin në që në vërtet të kemë zemrat e lidhura me namaz Amen. dhe të jadhojmë hakun namazit, të jemi të përkushtum që me të vërtet qaj namaz jonë me reflektu tani edhe në praktikën në përdishmërin tonë. Amin. Zotë i për, zot për këto fjalë, falim derit shumë. Edhe ju e zeta në shtarë. Shikus të ndëruar, Zotë i shpërblef, falim derit shumë për vëmendjen. Inshallah, shimin e emision e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakat.